Në konferencën për media të mbajtur sot nga drejtori i drejtorisë për gjeodezi, kadastër dhe pronë, Sadudin Berisha, janë prezantuar të gjitha projektet e realizuara, sfidat në këtë tremujor, ndërsa ndër të tjerash ai ka prezantuar edhe planet për të ardhmen të kësaj drejtorie. Drejtori Berisha ka numëruar disa nga aktivitetet e realizuara nga ky dikaster në këtë periudhë të parë të vitit, ndërkaq ka theksuar se kushtet klimatike minimizojnë aktivitetin në teren. Berisha më tej ka spikatur lëndët e pranuara dhe efikasitetin në përgjigje të shpejta për qytetarët. Ai ka pohuar se në këtë fazë kohore kanë lëshuar rreth 5000 certifikata të pronësisë, mbi 800 certifikata të gjendjes ekonomike dhe mbi 1000 kopje të planit. Në procedurë janë gjithse 150 lëndë dhe si shtash në azhurim janë 26 lëndë, apo një numër i mesatar i lëndëve që pritet të bëhet azhurimi tekstual. Janë shuar 4929 certifikatat pronës, 833 të gjendjes ekonomike dhe 1050 kopje të planit. Po ashtu, drejtori Berisha tha se janë bërë përcaktimet e kufive të rrugës dhe tretuarit në fshatin Zhegër, pastaj përgatitjen e vendimeve përfundimtare për shpronësim për shkollë dhe qerdhe si pas planit rregullues urban dhe ujbardh, si dhe vlerësimin e pronave si pas planit rregullues qarku 1. Drejtori Sadudin Berisha tha se fokus të veçantë në punën e këtij dikasteri ka marrë edhe regjistrimi i pronave të shpronësuara për pikën kufitare në Stançiç, si dhe dorëzimi i 33 dosjeve për shpronësim të vitit 1974, për kërkesat e rrugës Gjilan-Prishtinë dhe për nevojat e zgjerimit të rrugës me katërkorsi. Drejtori Berisha ka theksuar iniciativën e hartimit të një projekti ideor të kadastrit nëntokësor me kablo nëntokësore, për çka ka potencuar bashkëpunimin me të gjitha ndërmarjet, si dhe drejtorit komunale të dikastereve përkatëse. Mars të këti viti, kam angazhuar tre zyrtar gjeodet të drejturi son që të fillon hartimin e një projekti ideor në funksion të ndërtimit të kadastrit nëntokësor. I cili katastër i mungon komunës së Gjilanit, si dhe pjesës dërmuese të komunave të Kosovës, që nënkupton nisma nga drejturia jonë me mbështetjen besoj të plotë të kryetarit të komunës, me mbështetje edhe financiare në hartimin e një projekti të tillë dhe bashkëpunimin dhe bashkëndimet me kompanitë kyçe publike të komunës së Gjilanit, siç janë Kesi, Hidromorada, Ekohigjena, PTK, e gjithë ato të cilat i nështronë shtrirës e kablove bitoksore të kalojnë në shtrirën e kablove nëntoksore dhe përfundimisht të kemi një infrastrukturë katastrale nëntoksore cila do t'i ndimoj zhvillimit të fuqishëm ekonomik të komunës e Gjinanit dhe shumë pak do t'kemi dëmet të infrastrukturës nëntoksore nga realizusit e projekteve shumë të që kanë të bëjnë me ndërtime apo zhvillimit tjera ekonomik. Drejtori Sadudin Berisha tha se puna intenzive e kësaj drejtorie do të rritet edhe më shumë gjatë tremujorit të ardhshëm, marë parasysh kërkesat e bashkëdhetarëve gjatë stinës së verës, kur ata janë në pushime, për të cilat angazhimi dhe përkushtimi do tjetë i shtuar për shkak të kohës së tyre të limituar. Sa i përket të hyrave vetanake, si pas drejtorit Berisha, kjo drejtori ka realizuar planifikimet sa i përket tremujorit të parë të vitit 2017 dhe krahasuar me vitin e kaluar, ky tremujor ka rezultate të përafërta me atë të vitit 2016.